Hong Kongu ndodhet në kaos. Qindra mijëra protestues u mblodhën në Universitetin Kinez, ndërsa mijëra efektiv policie u vu në gatishmëri. Këtë të mërkur, protestuesit anti-qeveritar u përleshën me policin, duke detyruar uniformat blu të përdorin gazin locielës dhe plumbat e gomës për të neutralizuar turmën e dhunshme, pasi këta të fundit hodhën bomba me benzin. Përleshjet masive u shënuan edhe në pjesë të tjera të qytetit. Universitetet si dhe shkollat e mesme janë kthyer në shesh betejë. Byroja e arsimit njoftoi pezullimin e mësimit deri të njëjtën për shkak të trazirave, edhe transporti publik është pezulluar. Përshkallëzimi i dhunës në universitetet e Hong Kongut u rikthye pas vdekjes së një studenti 22 vjeçar gjatë një operacioni të policisë, duke shënuar kështu viktimën e parë që nga nisja e protestave anti-qeveritare. Të buesit janë të zemëruar nga vdekje e studentit dhe janë betuar se policia do të shlyej borxhin e gjakut. Biznesmen të qytetit gjithashtu janë bashkuar protestave masive të studentëve, ndërsa bëjnë thirrje për të mbrojtur të rinjtë e Hong Kongut.